Të nderuar besimtar e besimtare, Allahu fuqiplot, krijues e sundues i gjithçkaje, e sjell njeriu në dynja të zhveshur nga çdo gjë. Dhe po kështu, pavarësisht udhëtimit të tij këtu, e kalon atë në jetën e përtejme përsëri të zhveshur nga çdo gjë. E solli në këtë botë të mësoj e të punoj, të besoj në Allah, të njoh Allahun Azza wa Jall, të kënaqet e të lodroj me mirësitë që ati i vuri në dispozicion, por gjithashtu të duroj në rast të fatkeqësive e sëmundjeve si pas rregullave të cilat ai vetë neve na ka diktuar. Sepse kjo është një botë sprove, është një botë testimi. Dhe sa po kalon në jetën e përtejme, nisin të ngrihet pyetjet, të ngrihen pyetjet një e nga një për çdo grimc që ke kaluar në këtë dynjë. Nëse besimtari është treguar i bindur ndaj krijuesit të tij, i vetëdijshëm që ai është sundimtari i gjithçkaje dhe që një ditë do të kthehet tek ai, i vetëdijshëm për dobësinë e vet, dhe se sa pak fuqi e ndikim ka ai, atëherë shpëton dhe Allahu Azza wa Jall i jep atij shpërblime të panumërta dhe një jetë pa fund në një vend kënaqësie si xheneti. Por në rast se ai është treguar i pabindur, në rast se ai nuk ka ditur vlerën e vet, nuk ka ditur të njohë vlerën e Allahut Azza wa Jall, në fakt ai është një fatzi, sepse dënohet me një dënim të hidhur. Allahu i lartësuar shprehet në Kur'an: kjo dynja nuk është aq serioze sa ahireti, prandaj nuk është asgjë përveç se lojë dhe dëfrime, kurse jeta e vërtet është ajo e botës së përtejme, sikur ta dini. Dhe transmetohet, të është thënë që dynjaja është burg për besimtarin, por është lumturi dhe xhenet për mos besimtarin. Kurse jeta e përtejme është xheneti besimtarit e burgu i mos besimtarit. Në shumë raste ndodh që njeriu lidhet fort pas dynjas, ndërkohë që Allahu Azza wa Jall ka ndërtuar këtë dynja në shërbim të njeriu, ai kthehet në shërbëtorin e saj. Allahu atë e ka bërë mbret të dynjas, kurse njeriu i humbur shëndrohet në robin e saj. Në fakt, thjesht kur mendon që edhe sigur të posedosh tërë pasuritë e dynjas, në momentin që vdes nuk merr asgjë me vete, kjo duhet ta bëjë njeriu të kuptojë që sa pak e vlefshme është të vraposh vetëm pas dynjas duke harruar Allahun Azza wa Jall. Fakti që me një tërmet mund të shkatroj gjithçka që ke ndërtuar, tregon që s'ka nevojë të vraposh kaq fort pas materiales, por rëndësi thelbësore ka të kalosh jetën duke ruajtur ekuilibrin mes kësaj bote dhe jetës përtejme. Lokmani i Urt alayhi salam transmetohet që ti ke dhënë këtë këshill të birit të tij: biri im, dynjaja është një det i thellë në të cilin janë mbytur shumë njerëz. Prandaj le të jetë devotshmëria ania jote udhëtimit në të. Dhe vlera e vërtetë e besimtarit
është devotshmëria e ti ndaj Allahut Azza wa Jall. Sepse kjo dynja i ka të gjitha llojet e luleve e të gjitha llojet e gjembave. Në të ka lumturi, por në të ka edhe mërzi. Ka gëzim, por ka edhe fatkeqësi. Ka shëndet, por ka edhe sëmundje. Ka pasuri, por ka edhe varfëri. Ka shumë dituri, në të njeh Allahun Azza wa Jall, por ka edhe shumë ignorancë. Ka shumë punë e punëtor, por ka plot dembelizëm dhe dembel. Kështu që ka plot suksese, por ka edhe plot dështime. Të gjitha këto janë në sprovë të njeriu. Se si ai do të veprojë, do të jetë në njërin krah apo do të jetë në krahun tjetër, do të jetë në krahun e drejtë apo do të jetë në krahun e gabuar. Prandaj Allahu Azza wa Jall në Kur'anin famlart, në ajetin që cituam në krye, e shpreh që njeriu do ta sprovojë her pas here. Me gjëra që atë friksojnë, me urim base, ndonjëherë duke paksuar prej pasurisë së tij, po ndonjëherë duke marrë edhe jetën e njërit të tin apo të njerëzve që ai fort do. Tregon përsëri Allahu Azza wa Jall që kjo është një botë e sprovës, e testimit, është një vend i punës, i shërbimit dhe i adhurimit. Profeti sallallahu alaihi wasallam përballë këtyre fatkeqësive të cilat me të cilat mund të përballet njeriu, ai na mëson se edhe një gjemb i vogël, një thumb që ngulitet në këmbën e njeriu e pastron atë nga mëkatet. Prandaj çdo gjë që mund të ndodh atij në këtë botë që i vjen prej Allahut Azza wa Jall, në fakt është në dobi të ti. Aty gjithmonë varet se si robi reagon. Prandaj ai ka thënë, çdo lodhje, çdo sëmundje, çdo shqetësim, problem, mërzitje që i ndodh muslimanit, qoftë edhe një gjemb i vogël që i shpon këmbën atij, bëhet shkak që Allahu t'i fal mëkatet e robit të tij. E me gjitha të ndëruar besimtare, besimtare, fatkejsit, ato si tërmeti, të cilat ne i përjetuam para pak kohësh, dhe në vende shumë të afërta me ne, si Turqia dhe Siria, po përjetojnë, janë situata realisht shumë të vështira. Njeriu mund të dëmtohet materialisht, si që ndodhë dhe e shikojmë, por gjithashtu ai dëmtohet edhe shpirtërisht, dëmtohet edhe moralisht. Si një qenie e dobët që është njeriu, në këto momente të jashtëzakonshme, ai ka nevojë për mbështetje. Mbështetje nga të dy anët, si mbështetje financiare, po ashtu edhe mbështetje emocionale. Prandaj e shohim edhe ne që në raste të tilla këto dhimbje janë aq të thella sa që vrapuan në ndihmë njerëz nga anë këndë botës. Vrapoi greku e gjermani, vrapoi arabia e xhemi, dërguan forcat speciale për të ndihmuar njerëzit atje që të nxjerrin kë ka mbetur nën rënoja. Një jetë që shpëtohet, sot i shohim nga të gjitha pamjet, nga të gjitha lajmet. Një jetë që shpëtohet, edhe njerëzit përqafohen që të gjithë me njëri tjetrin me lumturi. Nisin prej sytë tyre derdhen lot gëzimi. Pavarësisht se lotët e hidhërimit mbase do të jenë më të shumta. Në këto momente të rëndësishme, mbar njerëzimi tregon humanizmin e tij. Tregon vlerat e vërteta, tregon se sa njeria i është. Sigurisht që ne mbase s'mund të jemi fizikisht gjithmonë pranë njerëzve në nevojë. S'mund të jemi dot gjithmonë pranë tyre që t'i ndihmojmë. Por mund të gjendemi në mbështetje me anë të lutjeve tona të sinqerta.
Sepse ne jemi besimtari, besojmë Allahut Azza wa Jall, ai i posedon gjithçka, është i plot fuqishëm, dhe çfarë do lloj fatkeqësi ai mund ta zhduk, mund ta hedh tutje. Prandaj i lutemi atij që sa më shumë njerëz të shpëtohen, sepse tashmë fatkeqësia ka ndodhur, sa më shumë jetë të shpëtohen për atyre të cilët janë të rrezikuar. I lutemi atij që t'u jap durim atyre që kanë mbijetuar. I lutemi atij që t'u jap forcë atyre njerëzve të rimëkëmben edhe një herë. Mbase jeta e tyre nuk do të jetë më si në të shkuarën, por ama të gjejnë forcën që të vazhdojnë të ecin përpara me besim tek Allahu Azza wa Jall, se ditët në të vijim do të jenë edhe më të mira, edhe më të bukura se ditët e shkuara. I lutemi me plot sinqeritet që njerëzit të cilët në këto fatkeqësi kanë ndruar jetë, ai t'i pranojnë prej dëshmorëve, prej shahidëve, e t'u jap shpërblimin në jetën e përtejme. Dhe ne pa tjetër, përveç lutjes, nuk do të rrim duar kryq. Pa tjetër që, mbarë besimtarët sot, në këtë ditë xhumaje janë organizuar në të gjitha xhamit e shtetit tonë, për të grumbulluar ndihma, të cilat, ndihma materiale, të cilat do të shkojnë në mbështetje njerëzve që po vuajnë këto fatkeqësi. Edhe ne sot, pas namazit të xhumas, do të grumbullojmë që të gjithë së bashku, si besimtarë musliman që jemi, me vlerat e larta që kemi, të tregojmë edhe njëherë që jemi pranë tyre, të grumbullojmë mbështetje financiare prej gjithë secilit prej nesh, të gjithë të bërë bashkë, t'ja dërgojmë atyre njerëzve që janë në nevojë. Mbase kjo, do të jetë një pikë në oqean, në aspektin e dimensioneve që ka vendi ynë, apo të popullatës që ne kemi në krahasim me ato dy vende që jetojnë me miliona njerëz. Ama Allahu Azza wa Jall nuk vlerëson në bazë të sasisë. Innama al-a'malu bin-niyyat wa innama likulli imri'in ma nawa, ka thënë profeti alayhis salam. Çdo vepër bëhet ka një niyet dhe çdo vepër vlerësohet në bazë të atij niyeti. Mund të japësh një, por kjo do të thotë që po të kisha 10, do të jepja 10. Po të kisha 100, do të jepja 100. Kur jepet me këtë sinqeritet, Allahu njëshin e bën 100, e bën 1000, e bën me miliona e miliona. Në bazë të sinqeritetit e të pastërtisë së gjithë secilit prej nesh. Ky është një moment që njerëzit nuk heshtin. Ky është një moment që njerëzit veprojnë. Dhe ku sinqeriteti arrin maksimumin. Prandaj, është një moment i volitshëm edhe për ne, për të fituar sevapet që Allahu Azza wa Jall mund t'i jap në momentet të tilla si ky. Allahu ata njerëzin ndihmoft, i riktheft në normalitetin e jetës së tyre. Allahu Azza wa Jall njerëzit që ndruan jetë i shpërbleft me xhennet, e ribashkoft të gjitha ato familje që janë ndarë tani në jetën e përtejme në gëzim e hre.